Mira tifoz kuqezi mbushën mbrëmjen e dieshme stadiumin Arena Kombëtare dhe festuan gjatë fitoren e thellë të Shqipërisë ndaj Çekisë. Në stadium, krahas mira tifozve ndodheshin politikanë, ministra dhe personazhe të njohur, përfshirë presidentin Bajram Begaj dhe kryeministrin Rama. Në Arenën Kombëtare ndodhej edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, që u thoi drejt Tiranës me djalin e Adem Jasharit, Lulzim Jasharin. Por ajo që u vure është se kryeministri i vendit Tirana dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk ndodheshin pranë njëri tjetrit në stadium. Rama ishte ulur pranë bashkëshortes së djalit të tij në tribunën VIP, pranë presidentit të Federatës së Futbollit Shqiptar Armando Duka, ndërsa Albin Kurti qëndronte në stadium larg tribunës VIP. Nuk dihet nëse më herët ka pasur shtrëngim duarsh mes tyre, por fotot tregojnë të kundërtën. Pranë kryeministrit Kurti është ulur djali i heroit Adem Jashari dhe ministri i Brendshëm i Kosovës Xhelal Zveçla. Në një moment, teksa kryeministri Kurti feston golin e kombëtares, në krahët e tij duket edhe numri 2 i qeverisë Belinda Balluku. Megjithatë, të ulur larg njëri tjetrit, të dy, si Rama dhe Kurti, kanë mbrohoritur e duartrokitur golat e futbollistëve të kombëtares kuqezi. Kurti është fotografuar në këmbë duke duartrokitur, ndërsa Rama ka përqafuar bashkëshorten për golin e tretë. Ardhja Albin Kurtit në ndeshje përkoi me të njëjtën ditë kur Rama nga salla e kuvendit mbajti një qendrim kritik për situatën në veri dhe reagimin e qeverisë së Kosovës. Rama akuzoi homologun kosovar në kuvend se do psoi diplomatikisht Kosovën në arenën ndërkombëtare.